emision televiziv që ngjan pak si podcast në fakt, po ecë merr vesh, këtu në MCNTV prej më shumë se 10 vjetësh jam me Gashin, Gupin, Muçën dhe Zonjën, sonte kemi të ftuar special kujtim të Sakranin, avokatin një orë për të gjithë ju. O kujtim, së kam pyetur, sa për parantezë, ti je dhe penalist dhe civilist? Unë kam studio ligjore. E ke të dyja, po, bukur. Tani, le të plasim pyetjen tjetër në ekran që e kemi gati, që shëgjërojt bashkë në scrollingu, shikoni, pra për spakun për plasim, herojnë të fëmijëve tanë, a janë spaku herojnë të fëmijëve tanë, kush e ka thënë këtë? Ka thënë dikush. Është bërë debat publike kjo, që pasaj u rimon nga analistë ndryshëm, herojnë të fëmijëve tanë, po kush e ka thënë këtë, unë tani se mbaj mend. Do ta gjejmë, ta googëllojmë pak. Ta them unë. E ditë e mban mend? Po. Kush e ka thënë? E ka thënë një dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Heronjt e fëmijëve tuaj, thënë? Po, që ishte, ishte në krah me Yuri Kim, zonja si e kish ajo. Ishte zonja jo? Një zonjë, zonjë. Po? Edhe thanë në një mbledhje që kishin në një takim që kishin me drejtuesit e spakut, të cilët ajo po i ata po i promovonte dhe natyrisht duke i dhënë edhe një Romana Vllautin, mos gabo. Jo, mor, jo, amerikane. Jo, jo, ka qenë amerikane. Ambasadori Kim, spaku është bërë eroi i fëmijëve dhe tmerr i kriminalëve, ka thënë ambasadori Kim, do të thotë ambasadori. Ambasadori Kim, okay, ka qenë po bashkë. Yuri Kim atë. Yuri Kim. Yuri Kim po. Edhe pas se ishte ajo heroi i fëmijëve tmerr i kriminalëve. Po mirë, rregull, po unë kam marrë vetëm pjesën e parë. Po, në rregull, jo. Që tmerr i kriminalëve dihet ai mohabet. I jepi le të shohim scrollingun, çka kemi zgjedhur për këtë të mërkur. Disa nga veçorive të këtyre grupeve janë antarësia prej 15 dhe 25 personash, aktiviteti polikriminal, duke përfshirë trafik narkotikësh, dhuna, kryesisht për kontroll territori, përfshirje vemrave në pozicione dyqësore, vrasjet e sofistikuara me pagesë, tregjet kriminale në Shqipëri, paraqesë një situatë shqetësuese me grupe aktive në qytete si Tirana, Durrësi, Vlora, Tiranë-Kastra, Fieri, Shkodra, Elbasani, Kurbini dhe Foshkruaja. Në Tiranë dhe qytetet bregdetare, grupet merren kryesisht me pasimin parave, ndërsa trafiku i narkotikëve shfaqur problematik në Durrës, Vlorë, Gjirokastër, Fier dhe Kurbin. Korrupsioni funksionarëve të drejtësisë është evidentuar në Durrës, Shkodër, Laçë dhe Fushkruj. Vrasjet dhe tentativat për vrasje janë të shpeshta në Durrës, Fushkruj, Fier, Vlorë, Shkodër dhe Elbasan. Në Fushkruj është i pranishëm tregti i armëve, lëndë shpërthyese si dhe makinat e vjedhura, të cilët pastaj përdoren edhe ngjarje kriminale. Disa nga po pra, ishte një moment nga Durmani, më duket para ca ditësh që ishte te ky komision i ligjeve. Sa kemi përfulluar prapë nga ty për ta mbyllur me ty edhe këtë çështje. Pasi të kaloj edhe te miqtë e mi, të lutem, ti si e mendon kur e dëgjon për shkakun këtë, sepse kjo tani refreni dhe faktikisht siç kam thënë dhe në emisionet e mëparshme unë, siç kam thënë në emisionet e mëparshme, normalisht kjo do jetë dhe slogani i fushatës i kësaj fushate që vjen 2025. Pra Ramsi me të vetë do thonë, pijeni ilaçin. Edhe pse, pra, pijeni që të mos disni, thot Ramsi, pra, mbështetje pa lëkundur e spakut, pa dhe kjo është retorika, pasi se shbën brapa që të gjë, ndërkoj që Berisha dhe Meta identifikuar tashmë si dumdumi, thot aji, dumani, dhe qa si thot aji? Meta, organizat meta, kriminale. Kriminale, tjere, tjere. Pra, kjo të jetë ndarja e madhe, pra, në 2025-ën, që në vitin që vjen në maj, kur janë zgjedhë, në prill dhe maj, të shkohet, kjo është, si të thuash, thelbi ku do ndajen palët. Ti vetë tani kujtë, si njëri angazhuar që je, përveç se je edhe avokat dhe je njëf nga brënda sistemin, ti si me ndonë, bla, në këtë moment që jemi ne, pavarësisht nga qëllimet e tjerë, a mund të jenë këtani në këtë moment historik të Shqipërisë, herë të vërtet herojnë të fëmijëve tanë, pra a mund të mburemi ne të kalamaj tanë, të themi babi, të themi vajzë ose djali për shembull. Do të jemi krenarë se kemi spakun, që po bën këto punë të mira për shkak janë supermeni modern. Këta janë supermeni modern. Ne kemi një gabim të madh. Të gjithë ne dhe gazetarët dhe kushdo ka një gabim të madh që prokurorinë e kanë vendosur mbi gjykatën. Ky është një herezi e madhe që këndot në këtë vend. Po. Pra, e kam pompuar aq shumë zotin Dumani, ta them larg modestis, më kam bërë disa çështje me zotin Dumani. Është një prokuror paktën në niveli më poshtë mediokrit. Nuk e di nga mënyra se si investigon ato, por nga pikpamja e relatimit, e impjantit akuzator, kur vjen në proceset gjyqësore, është në nivel, po them, më poshtë mediokrit. Po ti nuk e frikë që e vullat një të sakrani? Unë jam zënë, kam patur dhe debate, ne jemi shumë lartë. E njefti, e njef dumanë për sanisht? Po njife mërë, se më vete në gjyqe, njife. Jo, për te i punës, të thosh, jo, në personal nuk kam, s'kam, për shëndetemi normalisht, si, a i është prokuror në avokatë, një kolega tjerë, i më bëjmë bisedë. Ku presim gjyqtarin e kaq. Por nuk është se këta janë ashtu siç njerëzit i mendojnë.
nuk janë ashtu si që ka pompuar ambasada amerikane dhe politika. Ta janë ca prokurorë të cilët kanë karierë të gjatë dhe nuk mbajnë mend për para kush e njifte e zotin Dumani para se ta pomponin amerikanët. Sepse këta këtu kanë qenë. E kishte pompuar doktori. Këta nuk ishte prokuror atëre. Ishte shefi antikorrupsionit që s'kishte lidhje me prokurorin. Këta kanë hyrë në sistem para 20 vitesh dhe nuk mbajnë mend që këta të kenë bërë arrestime në punën e tyre. Ka qenë prokuror zoti Manja, e diti. Ursi Manja, ka qenë prokuror. Ursi Manja, po. Ministri jon, i drejtësisë. Sa në gjamë Peskallaku. Që, dhe, ose... Besi Ulsi. Ose zonja Ermonela Fela i ka qenë prokurore. Jo, Nasip Naço. Nasip Naço e këta. Këta nuk mbajnë mend kur si prokuror. Pra, në punën e tyre, këta nuk kanë shkëlqyer. Që mund themi filan avokat, shumë ka shkëlqyer në punën e tij për 1 2 3 5. Ose sakrim, ose thua nga xhelozia këtë, mos dojë ti ishe në vend të atyre. Jo, absolutisht. Nuk kam, unë nuk e shikoj veten kur njëri që mundet ta mua më pëlqen shumë drejtësia. Sepse unë e shikoj për organin akuzës inkuizitore në Shqipëri. Nuk janë organi jonë i akuzës dhe në kodin ton procedurë civile. Është Robespierre. E kemi këtu është mënyra Robespierre të bënit prokurori. Absolutisht. Pra me këputje koke. Është me këputje koke dhe Rama i përdor këta, i ka, është në thënë në tipë Robespierri, që këta i përdor për të goditur kundërshtarët e ti dhe për të goditur ata brenda partis, pra, tip Jakobin. Dhe problemi është që këta nuk kanë asnjë lloj niveli në pikpamja profesionale dhe prandaj këta dështojnë dhe themi ne, po ta dëgjoj tani çan, më dëgjoj. Pa kanë rritur atje duhet të kenë një lloj aftësie, fond de komerc. Si u përzgjodhën këta që vajtën atje? Ditë gjëti? Qëfar përzgjedhje? Ore, pëste kjo dhe një tjetër? Ore, më falë tani morla, qëfar përzgjedhje shumë gëmë? Më falë, unë nisëm nga parimi, për desat Sakrani ka arritur këtur majtë piramides, po. Ku shdo qoftë Sakrani duhet të ketë një merit, them, se nuk arrin kot njeri u atje lartë. Idioti do bishë. Qanë, unë nuk do të futem në probleme. Nuk e ti mundi, disa arsye. Nuk do të bëjë personalisht, sepse i njof 3-4, njof 3-4-5 që kam qenë prokurit të rrëtheve, dhe e di dhe qëfar bënin. Mos se zdo të nxjerr biseda dhe personale që kanë problemi që se s'ka rëndësi kjo. Jo nuk na duhen ato si atë rrezik. Jo, në kuptimin të punës ose të punës. Po nuk na duhen ne. Problemi është këtu që nuk kanë atë integritetin e duhur për të qenë prokuror. Po të mund po të bëj krahasim ty me Gratierin, për shembull të antimafias italiane. Me kë? Me Gratierin. Gratieri është emri. Është mbi emri ti. Është mbi emri, po. Francesco si e ka ai? Nicola. Nicola Gratieri është prokurori antimafias të Catanzaro. Aktualisht. Tani kanë transferuar në Napoli. Ishte i prokuroris Catanzaros. Dhe Gratieri kishte qenë në vitin 88 me eskort. Sepse kishte sekuestruar. Eskort për ata që ngatrojnë me eskort me tërrat me pagesë, eskorta është ajo që ata ruajnë. Jo, eskort italian. Jo, tani eskorta përdoret më shumë këtë me pagesë, po prandaj. Ose më sakt me shoqërues dhe ruesh familjen, ai dhe familjen e tij për vitin 88. Dhe ai kishte ka bërë dhe libra dhe ka studiuar mafje në mënyrën perfekte dhe ai ka thënë, domethënë, unë e dëgjova në intervistë para sa kohësh dhe thoshte statistikat, ai ka sekuestruar mafjes 30 miliard dollar euro mafjes. Kanë dënuar 3000 mafioz. Edhe këta më disa para. Jo, jo. Disa para kanë gjetë të shpagur. Asnjë. Jo, jo, tani se 3 milion vetëm Bistrit. Asnjë. Vetëm ai në fund fare kanë gjetë 3 milion vetëm një 40 milion euro pa ditë dokë. Tani, tani ku flasim ka dënuar 3000 mafioz. Dhe problemi që sa vjet i ka dënuar 3000 mafioz? Problemi 30 vite. Mi pra ndësa kësë ka asë i vitë gjithë ka më punë. Problemi është kjo, Spaku ka bërë sekuestrime, po jo konfiskime. Sepse sekuestrimi është një marsh preventive, për të cilën dhe të fajtor. Përfundoj. Tani, mos haro që ata kanë rrogën 10.000 euro në muaj. Kush? Spaku, një prokurori Spaku të shkon familje tja. Sa, që ka tani? E ka 6.000 euro, 6.000 ca, aq merë dhe Gratieri në Itali, 6.200 euro, sa merë Dumani i Spaku. Ska mund si jo, po tani, unë po t'i them këto si statistika që... Si, ka të njëtë rrogo? Kanë të njëtë pagë. Gratieri në Itali dhe Dumani në Shqipëri kanë të njëjtin pag. Gratieri bën hetime me mafje dhe ruhet, do të thonë, e ka lënë jetën, nuk ka më jetë ai personale, familjare kështu me radhë. Ka familje, ka karamaj. E ka fëmijë, i ka në shkolluar sekrete në Amerikë punë tjetër. Ah, ka në Itali. Normale se s'mundi mbaj atje, por ka luftuar dhe lufton çdo ditë me mafjen. Pra, jep statistika, bën hetime, dhe kur bën hetime, ta ka kopsitur dosjen kaq, dhe ti shkon në gjykat muajin tjetër. Nuk është si këtu, që të merë ai të arreston, si personën e tim se rrugës ne do gjim ca prova. Mos thua një muatik që këtu është arrestuar, me qënë se talin të profesionalizmi, që Zoti Dumani, apo kushdo tjetër atje, e ka arrestuar X-in dhe i ka thënë, urdhok të dosjen këtu tani, dhe ne se të shkëm në gjykat. Ose muajin tjetër shkëm në gjykat. Këta qatë bëjnë?
po të marim një rast tani, sepse ma ka lejuar ta bëj publik. Edvin Priftin, po marim mjekun Edvin Priftin. Doktori, po. Doktori e famë. Kardiologu, po. E arrestoi, se tha Ramar do arrestuar. Trafik organës. Kardiologi ishte. Akuzua për trafik organës. Duhet, po kardiologu famshëm, po. U arrestua, se tha Rama duhet arrestuar, u arrestua. E mbajtë një muaj, brenda doli. E ka mbajtur 3 vjet dumani, e kishte ky, ky prokuror e kish. 3 vjet nën hetim. I sekuestruan, e mbajtën, e hoqën ja 2 vjet, 1 vit një ende një papu. Duke se i gjetën, kishte vërisht të bëri denoncim nga një person që jetonte me. Nuk kishte lidhje fare. Po jo, kishte hetim, nuk kishte lidhje fare. Një sekond vetëm. Tani më falta. Ju gjetën lekën zyre. Tani gjetja lekëve. I themi të gjitha gjërat. Jo, do i themi gjetja lekëve nuk është herezi. Dhe aty që ka 3 milion euro, nuk është vepër penale gjetja lekëve në shtëpi. Se më gjetën mua aty lekë. Nuk ka kush e parashikon në kod që un kam lekët në shtëpi dhe i pas kam lekë korrupsioni këto. Kush e parashikon? E para herë ato lekët duhet i kesh në bankë dhe deklaruara. Jo, absolutisht jo, absolutisht jo. Ai dhe jo, jo, nuk ka ligj me gjë një ligj. Mua që më thotë që ti un do të marr lekët në shtëpi, as duhet në bankë. Po jo i drejtor policie mos i ai bistri. Po më fal. Nuk ka rëndësi tani bistri si kish. Merresh me krimin edhe i gjetë lekët 1000. Ti kishte për gjithë. Po pra po i kishte të marra të dhuruara këto se të shih. Mjeku do bëjmë gjyqin e prokurorit do të thotë duhet të paguajmë provave solli që ai ka fituar në aktivitetet. Po patjetër pra po i futem anës tjetër. E mos i futim lekët. Kanë punojnë nëpër spitale private, historia se janë aty. Ti thua nuk kopsi 10.000 letra. Dhe e mbati 3 vjet dhe sot tek kësaj dite nuk ka marrë çështje akoma në gjykat mor. Sepse nuk vetë prokurori ka 7 seanca të mbroj akuzën në gjyq, sepse nuk di si ta mbroj. Prokurori Mordumani po flas. Po pse? Po sepse janë të paaftë Morçani. Shumë falë Orçan. Po pse ja bën? Kjo është e vërteta e sakrë. Po sepse bën këtë punë. Është jo, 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 po jo, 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 të vërteta të unë pra, të me problem. Kemi falë tu, kemi jo. Ti u sem Dumani, u sras fare. Jo, nuk do bëj avokatin e Dumanit. Jo, jo, shikoj. Po s'duhet ta bëj pra se s'm ka autorizuar ai të bëj, s'm paguan, të paguaj dhe bëj. Tani problemi është ky që këta i mbajnë në hetim, ku ke dëgjuar ti në botë? Më jep një shembull. Me këtë drejtsinë e fëmijëve tanë historira, sepse unë do ta besoja atë Amerikën, do ta besoja nëse ajo mua do më implementonte këtu sistemin e saj amerikan mor, që Donald Trump ka 30 akuza, ka 30 akuza, është marrë dhe i pandeu, dhe është 100 lirë pra. Po pra. Berisha s'ka s'akuz, s'ka asgjë prej gjë, rri aty lart te shtëpia. E kuptove çani ti? Serrit te shtëpia. Çfarë niveli është flasim ti? Serrit te shtëpia. Më thën, problemi qendron që refuzoj që të vendet të atëherë dhe ajo shtëpia kushtetuese. Po eksakt pra, se duhet të vinë leje parlament ata, po nesër. Po ti, a do ne leje historira? Po iko vlla, po iko para qitull, s'ka që mos ndalon njëri kush asgjë. Po do të thosh ligjin e problemit. Jo, o çani. Edhe për Berishën dhe për Rancën. Fatmir me diun, fatmir me diun, po hetove gjykove 100 lirë. Ashtu gjytoj jetoj të gjithë. Pse do të marrësh? Nuk ngjan çështja çështje ekstreme. Jo, i ndan se ai ka 20, ai akuzohet 26 të vrar, ky akuzohet për po flokert, shiko. Ore, më fal, e para pse thua spaku, ti se sa po the një gjë që parë me shumë vend, që ne një pjesë e medias dhe politika i kemi dhënë ca bonus së spakut, që nuk i ka, në kuptimin që sepse vendos gjykata, unë ka vendosur spaku. Afërmendësh të ai që gjykata vendos çka kërkojmë neve, tha. Domani. Ore ai e thot, ai e thot, sepse ai atë pretendim ka. O shiko, ure mendesh dhe me këtë, o duket ti duket me prokurorin e Domanit thot, do vendosë gjykata çfarë i dërgoi. Me thënien që sepse un jam bindës i fundit, jam fundi i sistemit. Jam bindës, po jam bindës. Jam bindës. Se gjykata i para prokurorit. Ti mendon që spaku në 99% të rrezeseve, 90% të çështjeve në gjykim ka të drejtë prokurori? Sa po të më japi çani fjalën ndo. Ja tani është fjala jote se s'kemi kohë. Pyetja kjo ishte. Tu nuk ishte pyetja saka e bravo. Okay. Tani, a është pyetja është, a është Spaku heroi fëmijëve tan? Po. Spaku është një institucion me problemet e veta pa diskutim, me mangësitë e veta pa diskutim, por është një institucion pa më të voglin diskutim sipas meje, që ka bërë histori në këtë vend për mirë. Në këto 2 vjet. Në këto 2 vjet i ka dhënë fund pandëshkueshmërisë, pa prekshmërisë, mundësi e cila e kishte lënë vendin në një stagnacion të frikshëm. Sot që flasim, nuk ka më në i qudi, në qofse nesër shkon Rama 2 metra, bëhet një e gjysë në Spak. Si që shkoj Veliaj, si që shkoj tjetri, si që shkoj tjetri, si që shkoj tjetri. Nuk është ajo magjia dhe sigurisht që Amerikanët, Yuri Kim, ka përdorë një figurë letrare për të thënë që është gjë e dur për vendin, ë? Ne nuk mund pavarësisht se atë ke lutë ne. Patjetër. Ne nuk tallojmë fare. Kjo e para. Pra ti lëm këto heronje kështu me radh, por është një institucion i cili po bën histori për mirë dhe duhet mbështetur të vazhdojë ta bëj këtë. Dhe duhet kritikuar kur ka gabime. Ti më arsi me këtë linjë, di unë. E dyta, që është shumë e rëndësishme,
Unë nuk mendoj se është e udhës, sepse në Shqipëri dhe po e them para prakisht që të mos kemi keq kuptime, e përjashtoj komplet kujtimin nga kjo që do them, sepse kujtimi është ai anti-sistemi që e beson agjend dhe nuk ka lidhje me këtë që po them unë. Por këtu ka një agjend në këtë republikë, në për studio, politike, e kështu me radhë, për ta delegjitimuar SPAK-un, duke goditur individin. Dhe këtë agjend e udhëheq Sali Berisha. Sali Berisha merret nominalisht me emra, me Milonaj, me ç'është ky, Kraja, me Duma, me të gjithë. Dhe ai ka një strategji shumë thjesht komunikimi. Të ndërpres pas një sekondë për ta bërë vetë kështu. Çfarë do të thuash ti Donald Trumpi? Që me emër dhe mbi emër godet sulmon prokurorin amerikane. Si thot organizatë kriminale. Me emër dhe mbi emër ka thënë. Nuk kupton. Me emër dhe mbi emër ka thënë, prokuroria amerikane është në duart e demokratëve. Dhe është kthyer në një kamikaze, ka thënë, një kamikaze, shumë e rëndë, ato në Shtetet e Bashkuara që ne besojmë që atje ka drejtësi. Po. Ata iluzioni i madh. Ma bëre pyet. Ma bëre pyet. Ne shqiptarë. Ma bëre pyet. Po thon people, fal. Oj polloj. Masa. Kujtim, ma bëre pyetje, se e kemi diskutuar edhe tjetër. Përgjigja është e tillë. E para, Donald Trump e njeh sistemin, e njeh procesin. Një. Sali Berisha nuk njeh as sistemin, as institucionet, as proceset. E dyta, fakti që e thot, një sekond. Po s'mund ta thuash ta. Ja ta mbaroj. I njeh Gjergj Gjokutaj, doktori jo publik. Pse nuk e njeh? E dyta, pse nuk e njeh? E dyta. Kush konstatimi jot? E dyta. Pa vetë firmosë vendimin. Amana për detyrimin paraqitje. Ai pse detyrimin paraqitje ishte për Sajmir të ajri standard tjetër dhe për Berishën standard tjetër. Por e vendos gjykata dhe nuk e vendos doktori tani. Kërkesën e bën prokurori. Çojën kushtetues. Kërkesën që nuk e çoj. E lëm, i lëm teknikalitetet. Të lutem, deputetët e dyta bardhi dhe nuk e pranojmë më kushtetutat. E dyta, mendimi. Kushtetues jam. E dyta, mendimi im. Gjithse ka ndodhur prandaj thash. Fal. E dyta. Fakti që e thot Donald Trump. Nuk do të thotë që e thot Zoti më. Jo, është si është thotë Zoti më. Me gjendën e lirë të fakti që të dukoni që thotë Zoti. O çan, e thotë një njerëz, një njerëz që ka 73 milion votuesor gjysmën e Amerikës. Ure, e thotë ka fal që nesër është njeriu që ka drejtuar botën, është njeriu që pritet të drejtoj botën për ta mua. Ktu ka një agent, fal, ktu ka një agent, un po them këtë, nuk është ky Selbi. Ktu ka një agent në këtë me xhelisin ton, ka një agent të qartë për ta goditur SPAK-un, për ta goditur jo SPAK-un si duman e si kraj, por SPAK-un si produkt amerikan. Luftën Sali Berisha nuk e ka me dumanin. Luftën Sali Berisha, sepse problemi ti sigurisht ti do të thuash. Po luftën doktori jo produkt, luftë produkt, një produkt i departamentit shtetit amerikan. Nuk e bën kapris, do na hapësh. Kur e thua, ne kur e themi amerikan, mendojmë sigur. Kur e themi amerikan produktin ti çani, ne mendojmë sigur. Ngrihen amerikan në mëngjes, sa lajnë sytë dhe pyesin qa po bet me reformën në drejtësi në Shqipëri. Ky është produkt i sa njerëzve në departamentin e shtetit, i cili bëlobojnë ashtu edhe për ta kanë. Tani, mos pandeni që unë harroj që ju më ndërprisni shumë. Po mirë se debat po. Jo, patjetër, patjetër, po nuk e çoj dot drejt fund. Ti je partizan i dialogut. Tani po, patjetër. Un jam partizan. Un jam partizan që partizan kur ndërpret vet, kur ndërpresi s'është partizan. Ti un jam partizan që ta mbaroj. Që nuk flasim për heronj, flasim po e mbyllun. Nuk flasim për institucione që po bëjnë histori për mirë. Tani të gjithë argumentat e tjera janë për mua janë dytësorë. Tentativa të dëshpruara që bëjnë njerëzit që janë fundit në hallën e vetore, si doktori, si tjetri. Pra dhe këtë janë legjitim, thua ti. Po patjetër mos janë legjitim, por ka një agent të rrezikshëm, për mua është e rrezikshme. Po pse është e rrezikshme? Qose ata janë të fortë. A di pse është e rrezikshme? Amerikanët, pse ç'a do i bëjnë? A di pse është? Jo, a di pse është? Jo, i bëjnë der. Se kur ke 70% dumanin këtej, me mbështetje. Dhe 15 doktorin këtej, po çau doktorin. Po pra, po nga ana tjetër. Ata kanë kundër burrë. O Flokier, ti je gazetar, ti të shqetëson ndonjëherë shkeli lirë drejt njeriu nga ky individ? Jo, nga ky individ, nga ky strukturë. Më fal. Të shqetëson ti se ti thash, ti do të mbrosh ti je gazetar dëgjove, o vla. Do të punoj ti pyetje këtore. Para 3 minuta thash, kanë e kemi thënë në studio tjetër bashkë. Kanë gjëra që duhen kritikuar. Por për mua, nëse kam panoramën gotën këtu, në drejtësi, gota është më shumë plotë se drejtësi. Ka gjë më të keqe se shkelëria drejt njerëzit, sepse po shkelë këtë do thotë që
Ska më, nuk është po, thyer. Ai di ku është problemi jo kujtim. Po. Kush e vendos më burri dhe? Se ti thua e vendosun. Del një avokat si ti, po. Mont Petraj, miku yn, po. Thot kundërtën nga ti. Por tani unë besoj edhe ty dhe Mondin, si t'ja bëjun tani? Shiko, a unë ta kush e ndan këtë? Lirit dhe të drejtat e njeriut. Hmm. Ju, si interpretim është gazetar, i merrni parasysh apo si merrni patjetër në analizën tuaj që bëni për drejtsinë? Absolutisht më burr. Sepse në botë gazetarët këto konstatojnë. Unë bëj bilanc. Fundi fundit. Dhe në bilancin që unë bëj, më rezulton gota që gota më shumë plot se sapo. Gjëja e mirë është çik më e madhe se sa gjëja e keq. Dhe për mua është para. Floke Fernandez sakon një sekond gashi. Gashi Sebastian dhe Mastiti. Ama tani mos ia fut. Po ç'a pyet? Pyeti. A njëta pyetje. Heroin tapra tani se çao. Tani djova mjekun tim Flogerden që tha. Po kas ky? Spaku po krijohet një lloj agjende kundër Spakut e të gjitha. Si mund të krijohet një lloj agjende kundër Spakut kur gjitha mediat, të cilat bëjnë këtë propagandën janë të kapura nga Rama njëre para. Dy televizione janë Ora Newsi që është shkrirë nga Erion Velia me Ramën për ndërtuar ca pallate atje dhe Syri TV që është opozitari përjetshëm i kush ndjek media, më i kënë social media gjitha. Po tani, social media gjitha. Fakti zotri... E media të rezonan në social media. E di kush është agenda më e frikshme. Të ngrihet në pjedestal një giotin për të vetme në fakt që pas 33 vjetësh neve po bëjmë që kur po presim ca koka turku. Koka turku. Bas do hedhim bashkë sa erduash pas 2-3 vjetësh kur të shikosh gjitha kokat e drogës e gjitha prapë lirë. Po mira, është me të bëj vetëm i pyetje dhe vazhdo. Jo, është normal. Ta mbaroj unë ata të shkruajnë. Mos bëj pyetje, ishe patrioti, ishe partizan. Jo, s'kemi kohë se kam një fabul tjetër valla, vajti ora për 10 minuta morën emisionin. Të thuash që ka agent. Ë? Përkundër Spakut e marrë personale tani. Unë kam qend krijimin e Spakut që e kam neveritur një lloj krije. Lidhje ti më të pra mbaroj emra tani. Ta mbaroj. Po pra mos ma marri personale. Janë shumë veta, janë shumë veta që mendojnë. Përmenda emra unë kush janë ata? Nuk e di unë, dale pak. Unë edhe për mua thua, unë nuk kam komplekse fare. O mos kujti mos ndërpreva Amerikan, unë si kam këto komplekse. Po ta mendoja që pjesa e agjendës, pjesa e Kazanit do ta thoja nuk i. Unë kam qenë. O kujti nuk ndërpreva valla. Nuk ndërpreva valla. Më fal. Vazhdo na bizin. Vazhdim për drejtësi. Tani çdo lloj njeriu që e shikon edhe i dham kjo gjë që vjen një njeri nga hiçi. Ti çta kujtimi, 20 vjet nuk e njifte nëna e vetë zotre. Na del tani na vendoset ti kukull. Ti se njeh prandaj i thua ti se njeh. Por po un s'du më njoh më. Edhe po ti pyetesh. Zero më, kanë të drejtën ti për ta paraqitur. Ai me krimin edhe unë, edhe ne i bijem atit. Edhe mendoj që çdo rënje që bëhet Dumani tani është e gabuar. Për mendimin tim. Po mirë tani, a ka mundsi? Po ti jep mendimin tim. Po vjen shumë keq që ju mendoni kështu dhe solidarizohem me juve, jeni heronjtë e mi. Jep mendimin. Faleminderit, do të bëj tatuazh të dyve. A ka mundsi ta mbaroja një fjalë nga fillimi në fund? Faleminderit. Shumë faleminderit. As nuk duam e njoh këtë personin. Un njoh institucionin e këtij. Institucioni këtij është mira vite dritë larg nga ajo për cilën u krijua. Se një. Një, e para, janë bë lloj-lloj standardi për çdo lloj çështje. Për politikan të korruptuar, pa rëndësi ka. Nga PS-ja, ai tjetri u kap me habilajt ish ministri i brendshëm habilaj droga Aleshi Preshi trafikun ndërkombëtar u dënua me shpërdorim dietash zotre detyre po dietash do të thënë detyra konsistonte në shpërdorimin e dietave të punëtorëve të tij 35.000 lekë dieta ditore ndërkaq që zotria bëni kërcënimin e hapur aty unë ju marr gjithë me vete prokuroria po duhet të bëjë gjë dale pra jo prokuroria nuk është debat jo se gaboj gashi jo nuk është debat mbaroj gashi jo stop mbaroj gashi e para e dyta, ne jeni 73-76 i kushtetutës. Që themi neve Berisha detyrimi paraqitjes më thet tash. Berisha po kërkonte, hajde të bëjmë analizën e neni 76, nuk ka mbi kushtetutën në Shqipëri. Ajo kushtetuta o morë që është interpretimi. Pra, kur kushtetuta jo në është bërë qorape, zotri, dhe ka interpretime për qa dolloj neni, ka rënd totalisht parimi drejtësi shqiptare. Dhe unë kam një pyetje retorike për tavolinën tani. Shumë thjesht. A mund të koegzistojë drejtësia e pavarur dhe autokracia në një vend? Në fakt, drejtësia e pavarur nuk ekziston asnjë demokraci që s'do të quajmë të tillë. Vëlla, mos bëj real politika, mos më thuaj gjona që unë i di. Po të bëj një pyetje shumë thjesht. A ekziston autokracia në të njëjtën kohë? Koegzistojmë sakt? Me drejtësinë e re. Po, me drejtësinë e re. I bie që ka autokraci. Një sekond, Flogert. S'kemi kohë, Sebastiani e përgjigje gashit. A mund të bashkëtojmë? Do ta nisja në këtë këndë, është një pyetje shumë interesante, m'pëlqeu jashtëzakonisht shumë dhe një analizë shumë e bukur. Pyetje gashit. Dhe analiza që bëri gashi. Po. Stabilokracia në gjeopolitikën ballkanike. Po të shohim kemi një ngjashmëri që ecën midis Ramës dhe Vučićit. Vučići është 5 hapa përpara në atë librin që i kanë dhënë Putini. Dhe ai e vjon dhe më shumë atë autokracinë që ka brenda vendit.
Por çfarë bën? I shkel syrin amerikanëve me këto çështjet e Ukrainës, unë i çoj ca arm, thot nuk e votoj në OKB etj etj. Mm. Na brenda forcon rripat sa më shumë që ti edhe mund. Bukur. Tani çfarë ndodh? Pse e kanë me kaq kënaqësi të madhe këto autokratë dhe diktatorë të luftën ndaj korrupsionit? Putini për shembull, gjithë oligarkët i fut në burg, merr ministrat i fut në burg, merr zëvendësministrat i fut në burg. Xi Jinpingu, merr Jack Ma, njeriu më të pasur. Në mbi drejtësisë kujdes tuaj, se njerëzit nuk e dinë, kujto se i merr Putini. Në fakt Putini i merr, po proksi, pra përdor drejtësinë për të. Ata vijojmë këtu, aty do të mbetemi. Jo, po s'kemi kohë, prandaj. Të gjithë këta ikin, vetëm njëri ngelet. Ikin këta të gjithë. Ikën oligarku parë, oligarku dytë, Kodorkovski, ikën prokurori pastaj. Ikën prokurori, gjykatësi etj etj. Putini ngelet. Lui resta. Ngelet Vučići. Ngelet Xi Jinpingu dhe ngelet Rama. Tani çfarë ndodh në këtë mes? Çfarë jemi ne? Model brillant. Perëndimi është shumë xheloz, po vjen do vit perëndimi korrektiv do vite modeli kyre, Tiranit, mbani mund të do bëhet. Çfarë jemi? Po ata thonë s'keni parë gjë akoma. Pse ne themi Amerika është demokraci dhe ne nuk jemi? Se Amerika i çon një mesazh të gjithë botës dhe i thotë, nëse ti do të bësh marrëveshje vetëm me Donald Trumpin, mos harro që presidentin unë e çoj në burg, po qëse ai ka shkelje. Kështu që ti do bësh marrëveshje si shtet, do bësh me shtetin amerikan në këtë kuadër. Kjo është demokracia. 4 vjet mund të jesh ti njeriu më i fuqishëm, pas 4 vjetësh mund të shkosh edhe në burg. Kurse këtu 4, 14, 34, 44 është po i njëjti sistem, po të njëjtët persona. Tani në këtë mes unë nuk e di nëse Spaku ka shkelje të drejtave të njerëzit apo nuk ka shkelje të drejtave të njerëzit. Ata cilët shkojnë tek Spaku, po ti shohim me kujdes, janë ata cilët ne kemi 30 vjet që i akuzojmë. Po. Pra në vetvete, Spaku po përmbush atë etjen tonë që kemi për të akuzuar. Bravo. Ky hajduti, ky krimin. Bravo, populizëm. Bravo, bravo, Plako. Një sekond. Po në emër të popullit janë kur popullit janë bërë krimet, do populizmi. Krimet janë bërë në emër të popullit. Ta përfundoj. Njëse tash edhe ta them. Italianët, në fund do e mbyllësh. Italianët kanë një shprehje shumë bukur. Sa më i madh krimi, aq më i gjerë bashkëpunimi, aq më e madhe heshtja. Bukur shumë çfarë perle. Tani them italisht? Sa e bukur. Nuk thuaj edhe një shkip që të mbetet kjo thuaj. Sa më i madh krimi, aq më i madh bashkëpunimi, aq më e gjerë është heshtja. Tani çfarë ndodh? Ky sistem ka 3, 4 apo 5 dekada, 10, 20 apo 30 vjet e kanë kapur. Prodhojnë oligark, vrasin oligark, prodhojnë politikan, vrasin politikan, prodhojnë tregtar, vrasin tregtar, bëjnë marrëveshje, zhbëjnë marrëveshje, lidhen me amerikanët, prishën me rusët, lidhen me jugosllavët, prishën me këtë. Po të njëjtët janë, e njëjtët. Po bën një punë mirë Spaku apo jo? Tani çfarë ndodh në këtë? Bravo, tani nga makro hajde te mikro tani. Tani te kjo mikro. Ky Spaku. Po përgjigjë pyetjes shpendit. Spaku, ishte pyetje bukur shpendit. Spaku. A mund të ketë drejtësi të pavarur në një autokraci pyetje shpendgashit? Jo, nuk mund të ketë. Po duhet marr a priori që kemi autokraci. Po, pa. Ne marrë të mirë qënë. A, e marrë të mirë qënë, dako. Po, shikoj, që është autokratik dhe më mirë që është autokratik, kërë, se këtë vënd nuk e ka gejnë e pluralizmit. E ka dëshirën, po unë s'mendoj se... S'mendoj se... Nuk është autokratik, kur ishë ministri... Ishë më falë, vla. Ishë ministri drejtësisë të thotë ty që deputetet nuk kanë është pikë aty, është postulat. Deputetet nuk kanë dieni për projekt ligjin. Deputeti që votojt nga 10.000 veta për të ngritur kartonin për të marrë peshka ligjet. Kushe thot? Ishë ministri drejtësisë. Kjo reforma manjane. Ma përgjësi publika e nuk është idiot. Kjo përgjësi publika ka avokatë dukshme. Nuk është idiot e. A i s'është idiot. Projekt ligjet i kanë gjithë për para. Ja votuan par dje për një. Nuk e kanë për para më. Kjo reforma. Rezolutën ka 2 muaj që dim gjithë. Nuk është vetëm ky elementi që tregon, që vërteton fakti që ato Kristo. Ka dhe element tjera. Që? Që këtu është autokraci? Arrestimi i Fredi Belerit e dyta. Është autokraci? Totalisht autokraci, vla. Dëgjoh, edhe Berisha brënda, vla, me arrest shpije në moshën 80 vjeç, vla. Më falë, qani, autokracit, është procedur më plak. Nuk është të shpandeu, asë në nënë, për qa është? Më falë, a i ishte karshilëk që i bëri Spakut, qani, të shpjegoj, a i ishte karshilëk, edhe ju përplasën dhëmbë, qani, Dhe jo, kjo më kujton tabelën e emulacionit. Mban më në shkollë. Pse dia vendosje ato masa? Bie fjala. Pyetja është, pse dia vendosje? Ore, është muhabet gjykatë dhe prokurorë. Ja, pra, po pra, më fal të bëj pyetje unë ty. Ky doktori, pse nuk e çojnë kushtetuese këtë? Po dalo se s'ka dal vendimi, me çfarë ta çoj? S'ka dalë gjykatë lart apo? Vendimi, më vendimi parë herë nuk e çon atë dhe kur e çojë çe gabim. Avokati vetë antan, avokati vetë gjen zonë kullaj tha nuk do e çojmë gjykatë. E po lekë tani. Baroja Sebastian. Ta shpjegoj. Baroja Sebastian. Po pra ta shpjegoj. Autokracia është kur quhet shteti i kapur për gjithë qytetarët që na ndjekin dhe si terminologji e shkencave politike.
Në qofë se ty njën 4 veta të punojnë në shtetë, në qofë se ti e ketë të fryrë administratë, në qofë se të gjitha vota ti me 500-600.000 nga administratë, në qofë se ti me kapjen shkon deri tek mediat, me kapjen shkon deri tek drejtësia, ky lloj shteti klientelist, ku të gjitha tenderat i jep qeveria, ku qeveria merë të gjithë fuqinë e pushtetit vendor dhe shpërndan tenderat në për pushtetin vendor, në këtë moment ne flasim për shtet klientelist. Disa e quajnë bukur autokraci, disa e quajnë shtet gjysmë autoritar, disa e quajnë demokraci hibride. Ky është momenti kur ti kur është çast deciziv. Në qoftë se SPAK-u nuk bën punën e tij, ne do të shkojmë në hapa në regres. Po ti punon media? Dhe ajo që un po ketë surdin të them, ketë surdin ajo që po mendojnë të them. Po sot çfarë mund të ajo është super krim Sebastian. Ai ka censurën, ka dhe ai censurën. Sebastian mbylli gjuna që bën të prisë, se ishte sa fort fare sot. Sot që po flas. Problemi i reformës në drejtësi nuk është çështja e SPAK-ut pse po shkojnë 15 veta në SPAK. Problemi i reformës në drejtësi janë 20.000 dhe 25.000 dosje të prapambetura dhe ato gjykatës lartë, të apelit, administratives kanë akoma dosje që janë viteve 2010 dhe 2015. Dhe numri i paraprurgosurve është i jashtëzakonshëm. Më ka thënë standard nuk do. Nëse ty të shkon në burg një person për drita, një person për një cigare ashash, nëse ty të shkon në burg një person për një grabitje, duhet të bëhet kod i ri penal, ke drejt. Ai po e kriminalizon akoma më shumë shoqërinë. Dhe atë s'e di, nuk e di. Nëse në aspektin e sigurisë, hiqen shumë tani se kam parë draftin. Nëse në aspektin e sigurisë, un kam parë draftin, ju bëni më sot. Nëse në aspektin e sigurisë, ty të vinë të burgosur nga Italia dhe vendet e Bashkimit Evropian, të cilët janë kontingjent që mund të jenë kontingjent rreziku për çonim sigurie në vend. Shtoj këtyre dhe ato që ti çon kot në paraburgim. Shtoj këto dhe ato që të cilët ti i çon kot dhe i lënë për burgje. Shtoj këto. Për shembull, po marr një rast shumë thjesht. U bë amnistia dhe për të dalë tek sistemi i drejtësisë. Mor, po pse nuk bën një amnisti për ata të cilët kanë qenë të dhëruar në makinë? Ti sheh që ti 80% të problemeve që i ke me këta të cilët kanë shkuar dhe janë hequr gjitha pikat. Ata që kanë qenë dhëruar në makinë, jo të amnistohen. Ani, çfarë ndodh? Ata që vrasin kalamaj dhe gra rrugëve, po ata burr përjesh nuk bëjnë. Çike këto teori? Çfarë ndodh? Po ikë mos u ngacmo. Si mos u ngacmo, vjen ai me 120 në lagjen orë, më përplas mua fëmijën dhe ta mos u ngacmo. Për ato si mos u ngacmo, nëse ti nuk shkakton, është vrasje me parandim. Shkakton krim. Nëse ti nuk ke shkaktuar, nëse ti ke shkaktuar krim. Nëse ti e ke dosjen penale. Njëherë nuk shkakton, herën e dytë. Nëse nuk je recidivist, ti mjaftohesh dhe me sankcion. Jo burg. Pa që blej kilogram kokainë dhe se konte logjika burg. Nëse shkonte logjika burg. Ti kriminalizon shoqërinë. Logjika e flogerit për kriminalizuar shoqërinë është logjika që vjen nga komunizmi. Është logjika e atyre që janë të sistemit komunist. Është logjika e atyre. Nuk mund të ma thotë mua logjika, nuk thash për rast specifikore. Është një logjikë. Ai që kapët idehun me alkool në timon. Atje ai është një vrasës që ka marr makinën si armë dhe ia drejton qytetarëve europianëve. Dhe bosh me fëmijë vllazë do flasim bash. Dhe çfarë ndodh për ta mbyllur? Lisni kështu palavra. Vërtetësh. Un i uroj punë të mbarë. Po vetë europiane, diç bëhet po të kapot dhe sigurisht uroj shans të të prekë. Ti kanë patentë, më fal, ti kanë patenta përjetësisht. E nuk e di ka masa të tjera përjetësisht. Po jo, për vrasjen është tjetër kur ti vret. Jo, jo, dhe një lagje që lejohet me 20. Patentës mos, dhe një gjop. Gjop patenta, gjop me shifër të lartë. Po, dhe po bën e krim që me humbjen e jetës bën edhe burg. Shohim lloj-lloj hajvana që duhet të vjen zë rënda. Tani. O ti shikoj. Sa kanë nisë mbrëmbaroj kohë. Tani, ne meqense ta dy fjalë të them do. Se më pëlqen debati me 23, me po do e mbyllim arsye të kam thënë antikiteti. Para shikohet që nga 300 atë si se dënoheshim, të lutem na ai bëk. Nga 333 nene që ka sot. Përveç atyre anekseve A-ja, B-ja, C-ja, historira, kodi im penal do shkoj me 900. Eba. Që do të thot, do kriminalizohet çdo lloj gjë. E kupton 900, do të thon do kanë 3 fishin më. Tani ka 200. 900 e sa? Tani ka 334. 334 nene. Çfarë përfitojnë duke kriminalizuar? Do kriminalizojnë çdo gjë. Çfarë do të thot? Do të thotë përgjigje flogertit. Çfarë përfitojnë duke kriminalizuar situatën? Sepse këtu është mentaliteti i tij që shkoj çan dot këtu. Ktu të linçojnë një herë, bëhet linçimi publik. Po në momenti që ta arreston SPAK-u, apo një prokurori tjetër, nuk ka shanse gjyqtari të nxjerrë më çani.
se Betli fillimisht bëri linçimi publik. Po këtu po shkove pak të bën telefon. Jo, momenti pasaj që ti shkon para gjykatës, ku ka gjyqtar më të dalim. Se gjyqtarët e përgjithë nga prokurorët Beligje kanë bërë. Bravo, dhe këta çka kanë bërë tani? Ti ke parë opozitën del për ditë ka bërë Rion Velia ja sigur është i burgosur, jo. Akoma çka ku? Ata thashun që këtu është diktaturë e spakut dhe ai spaku duhet kontrolluar nga komisioni më. Këtu jam, këtu e mbështes Rama nëse do ndërtoj komision për kontroll spakun. Sepse spaku e kanë futur në ligj këta pisat. E shkon këta pisat e deputetëve të janë gjithë pisa. E kanë futur në ligj që kanë votuar atje që spaku të kontrolloj çdo 6 muaj gjyqtarët e GKK-s dhe ti përgjoj dhe familjarët e tyre. Pra, ata i dikton dhe un po t'japin lajm tani të fundit. Nga thënia Dumanit tani gjithë që mbaron emisionin tani po tani në orën 9. Nga thënia që na fjala i tha Dumani në komision të ligjeve që u tha ne gjykata afër mendësh vendos sa themi ne po? Dhe sot nga kjo fjalë avokatët e disa personave u kanë marrë u kanë çuar homologëve të tyre dhe i kanë përdorur ata në gjykata për ekstradim shqiptarësh dhe nuk ekstradojnë më shqiptarët sepse kur dëgjon ai gjyqtari në Angli, në Gjermani që në Shqipëri vendos prokurori është merruar çani. E shikon? Kjo është drejtësia. Viva il Duce. Viva il Re. Viva il Duce. Duce a sempre ragione thaj. Sempre ragione. Sa perle, po këtë sa i the fillim ti këtë. Po kjo është pra perla. E ka përdorur te Karmart, e ka masi këtu. E ka përdorur thash, e përdora un për klientët e mi par dje prap. Edhe që të mos e ekstradojnë. Po nuk ekstradojnë ose dëgjojnë gjyqtari anglez frazën e prokurorit që vendos gjykata shqiptare të themi ne. Pa takset more, kupton çani vet? Tu ai fjalë. Jo, jam më parë do bëj pyetje. Ti ke jetuar në botë. Ta dëgjoj ti ishe ti ande në botë, dëgjoj këtë frazën. Çfarë do mendoj? Po ti isha allergjik të tillë, po të kisha një hall, po. Të mëshme morë, të mëshme. E një sekond, një sekond. Sa gënie gjigant me të që na the gjunaj smatën që në fillim. Marsit, më për çfarë mëson antikiteti? Do ta them edhe atë, po më përpara them një fjali. Ja, vetëm ta themi fjali para prakisht. Jo. Për Dumanin, shiko. Në çonse Mace. Dëgjoj ta bëj një pyetje. Në çonse Mace i kap mit. Duhet të merremi kushërsolli Macën, mjafton ta bëj funksionin. Në këtë moment kemi ndëshkime, kemi arrestime. Jo, Maca pe kapit, i sekond. Edhe këtu vllaj. Data mbaroi, data përfundoi. Në Itali, në vitet 90-91, ta përfundoi. Se u dëgjova me, të lutem, themi në momentin. Ka rëndësi çfarë ngjyre ka. Di po, është e tjetër, un po ndërtoj tjetër, po bëj një vepër të preardhur, nuk po e marr atë. Tani, në Itali, në vitet 90-91, Demokracia Kristiane ka qenë një fuqi politike e cila ka qëndruar shumë gjatë pushtetit. Sidomos Andreotti ka qenë 7 herë kryeminist, 25 herë ministër. Dhe vinte për shkak të një marrëveshje dhe një marrëdhënie e mafies, politikës dhe bankave. Pra dhe pushtetit ekonomik ose financiar. Fillove me maxi procesin, dy njerëz e filluan, Giovanni Falcone e Paolo Borsellino. Ishte gati gjithë njerëzit ishin skeptik, mafia kishte kodin e vet omertën. Fillove me pentitot, fillimisht me njerëz të rangut ulët, rang më të lartë derisa u shkonin në nivel kryeministri. Dhe kjo punë nuk u bë as për një ditë, as për një muaj, dhe as për një vit. Ama solli rrëzimin e gjithë atij sistemi i cili kishte ndorë gjithçka. Pra për të dhënë një përgjigje pyetjes gashet, a mund të jetojë autokracia dhe drejtësia? Ti thua, një rast tregon që jetovi dhe triumfovi drejtësia. Tani për të ardhur tek rasti antikitet. Jo, ajo që bëri ata ishte goditje politike. Një sekond. Një nga shembujt po pra. Tante Shëdofoli ishte me prokuror të majt, të cilën goditën Kraksin dhe jo për korrupsion, se do ta sqarojë interpretimin. Jo, goditën Kraksin për financim partie. Godit që godit Andreotti. Si ka bërë mitingun Antin dhe jo, i sekond, nuk godit për goditë për skandalin Tangentopi, doli me kilesë. Hape dëgjoj. Marrveshje. Hape dëgjoj. Hapet e parashikimit Andreotti. Ta them unë, hapet dëgjoj. Shiko, Andreotti është dënuar për pjesëmarrjen në organizata mafioze, po duhet kapën afatet e parashikimit. Pastaj rrezove gjykata kasacionit, po. Do të pafajshëm. Po pra, në pas ka ekzistuar sa ti e ti janë. Jo, mor, ma ti Pietro ishte i majt pra, ishin të kokë. Ata duhet të ragjonin. Jo, ata do të kapin sistemin. Por e pashim fatin e Italis, bëmi edhe ne si ata në rregull jemi. Një sekond. Tani po të vim tek rasti i antikitetit. Unë do t'i referoj dy filozofëve të antikitetit, Platonit dhe Sokratit, sidomos Sokratit, i cili ka intrigim. Si namëson antikiteti pra? Cili ka intrigim? Si dënoheshin ato? Thohet Kritoni. Dënoheshin me votë. Për shembull, Sokrati është dënuar me votë, po nga një asamble. Atë nuk ekzistonte kjo gjykata drejtësia. Jo, me një njeri gjykoheshin me votë gjykata Sokrati kur është dënuar shtatisht, një nga tregimet e Platonit, që tregojnë jetën e Sokratit, që janë Fedoni, Simpoziumi i dashurisë së tij, është Kritoni. Kritoni ka qenë një nga dishepujt e Sokratit, i cili ishte edhe shumë i pasur, dhe ai dha mundsinë Sokratit që mund ta ratisej. Dhe Sokrati nuk pranoi dhe i tha dëgjoj, se Sokrati kishte metodën e ironisë sokratike në mënyrën njerëzit kujtojnë se është doktrinë para është oponencë. I thot, kur sëmuremi, shkojmë tek mjeku apo shkojmë tek njëri i zakonshëm? Kur kemi nevojë për të servitur trupin, shkojmë tek gjimnasti apo shkojmë tek njëri që ka një profesion tjetër? Unë jam kryuar i thaj nga ky qytet.
Nuk do isha Sokrat, po mos kisha jetuar këtu, kanë pranuar ligjet e këtij vendi, institucionet e këtij vendi. I miri drejt ky vendim është marr dhe ai nuk e rrezovi kupën, po e piu kupën e Ilmit. Pra pranovit ishte njëri që respektonte ligjet. Është marr një vendim, nuk gjykohet. Nëse ne bijem dakord për këtë procedurë, e drejtë pa drejt, unë jam qytetar këtij vendi dhe ai mendonte që drejtësia për të arritur ajo që deshet dieti është sens virtyti i brendshëm. Është çështje psikologjike, është pathos i brendshëm. Ose e ke këtë lloj virtyti ta respektosh dhe ky pra Sokrati e pranoi ose mund të bëhemi fal ose mund të bëhemi relativist që të merremi me gjithçka, ta copëzojmë, ta relativizojmë, ta nxjerrim nga perspektiva personale, ashtu asgjë s'ka vlerë. Ky është problemi postmodernitetit dhe relativizmit, që nuk kanë asnjë fundament, thjesht shkatrojnë gjithçka. Unë nuk jam me këtë që pra Sokrati e piu helmin, pranoi se ndryshe nga Alcibiadi, Alcibiadi i cili u godit politikisht dhe nga gjykatat, ku arati do të bashkohet. Ku i godi Alcibiadi në Spartë? Të dy, ai ku në Spartë u bashkoa po. Po në luftë të Peloponnesit. Po tregoj një minutë çan vetëm për të pjesë tani mua, kështu si hop. Po çan. Mund të rrimë dorë tëra. Se Marcidi i kanë qef filozofët, ka qef edhe stoikët. Po. Duhet kuptoj vetëm një gjë që mjeku im. Që? Ka një shprehje latinët, sum quod sum. Që është it is what it is në anglisht. Sum e ishte fjalë parë? Sum s u m od. Nuk ka lidhje sum. Jo, nuk ka fare se është pa ajo është. Vetëm sum. Na kujtove dhe i prezantuar. Sum, quod, sum. Quod, sum. It is what it is. Është kjo që është. Është kjo që është, po. Fix pra. Në bazë sa teorisë, është kjo që është, edhe postmodernizmi, relativizmi, është ky realiteti, o zotri. Se s'po e shpikim neve dumanin. Dumanin e ka në selë vlezër tanë Amerikanë. Apo kemi drejt të bëjmë oponent. Tashin, ne kemi drejt me ndojmë që, ore, Sokrat edhe ja ka futur kodë, vla. Duhet me qenë Alcibiadë. Debati i hapur është. Ne kemi hapur të dyja. Ai thjesht i ekspozoi, nuk tha që bëri mirë. Po, virtyti. Virtyti ne kemi. Çfarë do të bëjmë? Benameti që iku, Alcibiadin apo Sokratin? Apo me qira fjala? Çiko shiko. Plasi pyetjen tjetër në ekran le dio. Kush është? Ja, një sekondë sa kanë. Pasi pyetjen tjetër në ekran le dio.